Garazhet në oborrin e Akademisë së Shkencave shndërrohen në godinë e Librit Akademik. Pas një pune gati 4 mujore, kjo godinë të majtë ndërtesës qëndrore të Akademisë, tashmë është gati të prezantoj denjësish botimet akademike ndër vite. Si pas akademikut Vasotole, deri më tani këto botime kanë qëndruar të mbyllura në magazinat e akademisë, ndërsa me ngritjen e godinës së librit për herë të parë, ato do të kenë vendin e tyre dinjitos në dy salla, njëra e ekspozimit dhe tjetra e magazinimit. Ndërkohë që një sallë e tretë do të jetë për lexuesit që në këtë ekspozim me fonde të hapura, të mund të shfletojnë dhe të hulumtojnë mbi to. Kjo vendimmarrje për një hapësirë dedikuar këtij libri, pra botimeve të akademisë kryesisht, po dhe të gjithë studiuesve shkencorë të Shqipërisë, qofshin pedagog universitetesh apo dhe më gjerë, besoj që I nderon jo vetëm punën e tyre kërkimore shkencore, po dhe vendin ku do të zhvillohet kjo veprimtari, pasi kjo godinë gjendet për fat në qendër të Tiranës, në qendrën historike të saj, dhe që është shumë lehtë aksesueshme nga të gjithë interesuarit. Aktualisht në magazinën e akademisë ndodhen rreth 500 tituj librash studimor, si dhe një mori periodikësh që datojnë në vitet 60-70. Sipas akademikut Tole, godina do të jetë e hapur jo vetëm për studiuesit dhe akademikët, por për të gjithë interesuarit mbi librin.